Është zhvilluar këtë tejnte mbledhja e radhës e Këshillit Bashkiak Korçë, ndër të tjera në këtë mbledhje, është miratuar plani aktiviteteve për periudhën 2023-2025 i iniciativës Korça Bashki Mike e Fëmijëve. Sipas koordinatores së kësaj nisme, Rudina Lako, ky plan synon të përfshijë të gjitha institucionet, organizatat lokale, prindrit, fëmijët dhe të rinjt, me qëllim kthimin e Korçës në një vend të sigurt dhe me mundësi të shtuara për edukim dhe argëtim për gjithë fëmijët dhe të rinjt. Për të gjithë ata që kanë target grup fëmijët, duhet të kemi një bashkëpunim të mirë dhe një forcim të vendimarjes, duke marrë për bazë të gjitha ato çfarë kanë të bëjnë me fëmijët. Ky lloj bashkëpunimi, kjo lloj iniciative, kërkojmë që të ndihmojë Bashkinë Korçë për integrimin në planet vendore edhe në për të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me fëmijët, sigurisht edhe të shtoj angazhimin e të gjitha strukturave që sigurojnë përfshirjen e zërit të fëmijëve dhe aktorëve të tjerë që janë pjesë për realizimin e objektivave në lidhje me fëmijët. Plani veprimeve është 3-vjeçar, siç e u thash, 2022-2023-2025, ka 37 masa, bazohet në evidencat e situatës së fëmijëve të cilat i jep çdo strukturë Bashkisë Korçë, punon me mbi dokumentat strategjike të qeverisë dhe bazohet në karakteristikat e vizionit që ka bashkia në lidhje me fëmijët. Përfshin aktivitetet dhe planet për të gjithë aktorët që punojnë për fëmijët dhe absolutisht nuk kanë vendosur me planet ekzistuese. Nuk do të ribëhen gjërat, por ato që janë do të koordinohen, do të sistemohen dhe të plotësojnë njëra tjetrën. Gjithashtu, në këtë mbledhje të Këshillit Bashkiak Korçë janë miratuar edhe pikat e tjera të rendit të ditës, si dhënia e ndihmës ekonomike për muajin shtator, nga 6% e fondit të kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike për 53 familje dhe nga buxheti vendor për 15 familje, rishpërndarja e një apartamenti banes sociale me qera, subvencionimi i qeras për një familje të pastre, si dhe u miratua lista me 8 familje që përfitojnë nga programi social i strehimit, subvencionimi interesave të kredisë.